jam Endrik Beba, 33 vjeç, muzikant, këngëtar. Aktualisht jam vokalist I Urban Band. Kariera ime si muzikant, si këngëtar, ka filluar si vokalist I grupit Lynx. Jemi cilësuar dhe kemi marrë çmimin dhe si Best Group. Kjo është një nga çmimet më të rëndësishme që unë kam në karierën time. Zakonisht kur jemi në tavolinë jam ai personi që bën gjithmonë zhurmën. Krijoj edhe debate shumë. Jam personi I cili gjithmonë dua të kapem. Ka ardhur një moment që nuk ndihem në vendin e dur dhe në kohën e dur dhe uroj që Big Brother të jetë pikërisht vendi I dur në momentin e dur. Është hera e tretë që unë provoj në televizion dhe uroj që Big Brother të jetë grupi I tretë për mua. Deri tani në Big Brother mendoj se ka 0 lojtar, lider ose fitues ndryshe nga të tjerët. Ka zënë pak gjumi, mendojnë sikur janë disa në pushime. Një nga karriera ime si moderator Rozën e shoh pak tendencioze, e shoh që është duke luajtur me një nga banorët, kam patur dhe një histori, po dua ta lëmë kaq. Në shtëpinë Big Brother nuk do të bëja kurrë disa gjëra që I kam parë si publik. Po krijojnë disa marrëdhënie thjesht sa për lojë, marrëdhënie dashurore, shoqërore dhe kjo është ajo gjë që unë nuk do ta bëja kurrë.